Kjo si funksionon si pas teje në raport me opinionin publik? E rritë të pritshmërin, optimizmin për më shumë drejtësi, se drejtësi ynore nuk po themi, por më shumë drejtësi. Është momenti të shprehem edhe për opinionin publik në rrëmit jush, që jo çdo lloj call centerim duhet ta shikojmë të tillë. Në Shqipëri ka të punësuar 28.000 të rinjë dhe të reja nga call centrat, të cilët punojnë në mënyrë të ndershme, në mënyrë korrekte. Dhe është sektori mbas fasonit, është sektori më i rëndësishëm i punësimit dhe i punësimit të shqiptarëve. Por brenda këtyre kësaj industrie sigurisht ka edhe firma fantazëm apo kompani të ngritura me qëllime të tilla kriminale, të cilët e shpërdorojnë këtë lloj teknologjie dhe këtë lloj investimi të bërë në Shqipëri për këto veprime të cilët ne po i shikojmë. Patjetër që perceptimi i publikut është shqetësues, është roditës, sepse nga mëngjesi deri në darkë dëgjon forma të ndryshme, grupe kriminale, atentate, vjedhje në call center, korrupsion, pra duket sikur ky vend është kryeqyteti i gjithë të këqijave, pra i korrupsionit, i krimit, i mashtrimit, i gjithë format tjera. Dhe nuk po dëgjojmë ende për të folur për gjëra pozitive që ky vend ofron. Prandaj ky është një shqetësim dhe kjo është arsye që një pjesë e qytetarëve shqiptar jo vetëm shprehin shqetësimin e tyre të përditshëm, po një pjesë fëmijët e tyre po abandonojnë Shqipërinë duke shkuar për një jetë më të mirë, jo thjesht për ekonomi, po dhe për perspektivën e tyre, apo për talentin e tyre. Ekonomia është baza, por sigurisht edhe këto influencojnë. Po shohim që ky shqetësimi vjen dhe përfshihen dhe funksionarët e lartë, si prokuror, oficera, funksionarët e lartë policisë, pastaj mendon ke ku duhet besosh. Ne kemi zëvendës kryeministër, ne kemi ministra, ne kemi kryetar bashkish, pra të gjitha këta tregojnë edhe një herë që sa është futur thellë korrupsioni në këtë shoqërinë politike shqiptare.